Santi Cruz. Unë grune kam kukësianë, kështu që s'ka qënë tema. Një mbrëma paria, për shnedje, më një veçant, një zoj do përstës atje, ministrë. A di më që atë unë të anisësh, me një nga rullet që për mua është i preferuar, ka i gaci, ne! Tre që reku në shqiptarëve, është shumë i pëllqyre. Kë? Ga gaci. Ga gaci? Ma të desi, ato desin që të kaloj kështu. Mire, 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 mire. Ajde pi, ajde pi, ajde pi, ajde pi. Po ti, mos je ku, mos je ku fjana, po ta? Do kukësin? Tani do të rrisë me mua, do më thotë, do të rrisë të që të rrështë? Apo të njërë që të të gjithë? Ok, në të shumë për që të gëroni, po jo kur jam u këtu, po i këmë për të gjithë, jo të arë për te. Mirë. E, unë të ujë i të atokitë për Shagoza! Êshtë Alamet Suri, për të batuës. Mirë, po e të kojë shkurë sa ndodhi kër më dhja këtu në kukës. Unë isa me makinën time. Kam i përës 220, po i 130, 120. Sa se që e zë për jo? Sa talë nga Elbasani, pa kalu Elbasanin në rrug i Alamet Seme me minifun, me i bluzet do, do një autostop. E ujë dhash pinës më ke kamët. Dhash për ku të shkosh? Ta mu për ku? Për ku kësh? Për ku kësh? Fodë mëj mërë dhe në më kësh. Një po, a që mirë ishte sa një 3-4 km nuk për këtheja kokën fare, për jetë janë vetëm makinës. Pasaj e këthej kokën kësum nga dalë dhe i shodë si cigare që kishën dorë. Ta shpër vete e pika, ta shumë, bje, bje, në dizë, ta se strekë, jo, ta e mbaqë shumë për qesa. Ta më poti nga jetë, tësh, nga Elbasani. Në atë moment një të hapësha minë. Një të afëm tuk e prejri, dori i qese nga qanta e tha, ju e në pasalite për qeni bërekun? Jo me në mota thashu, me pesi për pilaf thashu. Po nuk ka përde thashu, se do t'jabi bollë kume thash më vonë. Qa është bollë kume? Thashu, kështë di që ka nëjë ka dunare, që ka mundësi. Ne dhe rrugës bëm që mua bërë, pasaj i ram të nga kraba, se ishin rrugë e pukrën dhe atje lartë më tha mu, atë e mba që këta se më ka shumene për i kafe, tha. Ta shumë pa tjetër me i kurës, po do të qenë asur. Ska më bërë, tha jo, në nëse. Këto rrugte e ato stratës, e sa kalova tunelin, në këtë këtë kësesat, ajo të thamu, e, sa më pëqenë ti, sa më pëqenë ti, tja makinës, ajo makinës, unë pasajgjerë, një po, sa shpejgjerë, a vaj, ku, ku shkoni, dhe? Gjithë policia këtu dhe shumë të pivët, një po, ku pysë ajo, në pra të kësesat, në inga të kësesat e fona që shruja 360 gradë, se mojë të kësesën, makina fluturoj në ajer, unë dola nga zambi, vetëm kur ndjeva dorën e mamat që tha, që ova se të shkosh kësa feti, se ka fiti shumë. Një po, në atë moment, erdi policia, policia! Në merë në ty. Unë dhe për i pyrtje dhe gjithë bashkë do përtasin Kukshi! Nëkos? Kukshi! Kukshi mori kupën? Kukshi! Kukshi nga qunat më të gjatë Shqipëri? Kukshi! Kukshi nga pushtu Anglin? Kukshi!
kamarë. Ç ç ç ç ç do. Un jam veçan, do të marr në shtëpi. Jo, jo. Do të marr. Atësh. Po shem të shoh atë për këtë. Të duken, nga që jam qut, jam qeros, por të atis, qeros vetëm unë jam, është mesi të njeri, është safeti, është zonë të njeri, gjithë qeros e e duma. Po mirë, do bështë qatë qëllë për. Mirë, do të bëmi kontrolje. Kontrolën? Po, po një qëtë qëtë të marmasha, të më dhe e farë. Ku ke shalë për gruti, po kujtë që kene për gjepa? Ta shi, do të kontrolojmë që banesën. Banesën? Po se trupi jote si banesë. Si, si, banesën. Ja, po është, do ma e pritjes. Koridori, banjo. Aleksit. Ta shi, që ke gja i gjepi aty? Ke gjepi? E, kam ty kohët.